Rusia ka angazhuar një regjiment të forcave të saj hapsinore për të mbrojtur rajonin e Kurskut për shkak të mungesës së trupave në mes të inkursionit të vazhdueshëm të Ukrainës, sipas një gazete të pavarur investigative ruse. Të ashtu quajtura trupa hapsinore të presidentit Vladimir Putin janë ngarkuar që të zmbrapsin forcat e Ukrainës pasi Kievi nisi një operacion ndërkufitar në Gjashgush në Kursk me sa duket, duke kapur Moskën në befasi. Forcat ukrainase deri tani kanë marrë kontrollin e 1150 kilometrave katror, tokruse dhe 82 vend banimeve në Kursk, tha në 15 gusht komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura të Ukrainës, Oleksandr Sirski. Shkalla e ofensivës është e rëndësishme. Ukraina tani raportohet se ka pushtuar më shumë territor në rajonin e Kurskut brenda disa ditësh, se sa Rusia ka pushtuar në Ukrainë që nga fillimi i vitit. Trupat e presidentit Ukrainas, Volodymyr Zelenski, ndërkohë nuk po tregojnë shenja nga dalsimi. Kjo është ndërkohë hera e parë që trupat të huaja pushtojnë toka ruse që nga lufta e dytë botërore. Instituti për studimet e luftës me bazë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës tha në një analizë të tij të fundit të dielën se inkursioni i Kurskut po e detyron Rusin të tërheqë trupat e saj nga via e frontit në Ukrainë.